Zëvendës Kryeministria dhe Ministria Infrastrukturës Belinda Balluku vizitoi këtë fillim viti kantierin e aksit të ri rrugor Thuman Kashar, nga ku ka nisur procesi asfaltimi dhe realizimi fizik i punimeve, ka arritur në fazën e 65%. Aksi i ri rrugor pritet të hapet gjatë sezonit veror dhe synon të lehtësojë trafikun e rënduar në këtë zonë. Jemi në një nga kantieret më të rëndësishme në kantierin e Thuman Kasharit. Koncesionit Thuman Kasharit, të cilin me zi e presim që dorëzohet këtë verë, pasi do të shpëtojnë një herë mirë të gjithë ata drejtues automjetesh, të cilët për thënë të drejtën, ne kërkojmë dhe ndjesë për vuajtjen që kalojnë në pjesën e Pushkryes, por tashmë edhe në zonën e Rinasit. Zëvendës Kryeministria bëri me dije se të gjithë banorët prona e të cilve përfshin këtë aks do të kompensohen sipas ligjeve në fuqi. Ky aks rrugor është 11 km i gjatë dhe do të ketë 11 ura.